Fillimisht do doja të lidhesha në këtë çast me kolegen e Brieta Maçaj për një temë krejt tjetër, më pas do ndalemi tek protesta. Banorët e qytetit të Sarandës janë zgjuar mëngjesin e sotëm nga një shpërthim i fuqishëm me tritol në një nga hotelet më të vjetër në lagjen numër 1 të qytetit bregdetar. Në objektin e ndërtuar që prej vitit 1996 ka shpërthyer një sasi lënde e dyshuar eksploziv, duke e rënuar ndërtesën dykatshe, si dhe dëmtime të fasadave të objekteve në afërsi të hotelit. Mësohet se pronari të hotelit, shtetasit Spiro Çabiri dhe shtetasit Greg Dimitër Evangeliu, lidhemi në këto çaste me gazetaren e Brieta Maçaj që të na jap më tepër detaje sa i takon qoftë pronarëve se si e kanë ndjekur këtë që i ka ndodhur, por mbi të gjitha edhe gjithçkaje që duket se është marrë në kontroll tani më edhe nga shteti. E Brieta, të përshëndes, çfarë ka ndodhur në minutat që flasim pas shpërthimit? Atëherë, më njëherë pas shpërthimit, mbas mbritjes së policisë në vendngjarje, e cila tashmë ka vendosur perimetrin e sigurisë në të katër anët e rrugës, kanë mbritur dhe forcat antieksploziv për të përcaktuar në fakt dhe llojin e lëndës plase që është përdorur pra për shpërthimin e ndodhur mëngjesin e sotëm në qytetin e Sarandës, saqaq që prefekti i Sharkut Flamur Mamaj është duke zhvilluar një takim me drejtuesit e policisë vendore të Vlorë, por edhe në Sarandë, me kryetarin e bashkisë dhe me institucione të tjera për të parë në fakt dhe dëmet dhe për të ditur më shumë rreth situatës. Sa kaq ashtu siç tham, ekspertët më të mirë të drejtorisë vendore të policisë vlorë dhe policisë kriminale tashmë janë në Sarandë, pra në vendngjarje, ndërkohë që dy pronarët, të paktën ashtu siç na është bërë me dije edhe nga policia e Vlorës, prej vitit 2002 janë në një gjyq pronësie me njëri tjetrin pikërisht për hotelin i cili fatmirësisht në këtë moment punonte vetëm në muajt e verës, pra dhe në kohën në momentin e ngjarjes ka qenë bosh, por kanë qenë me klient hotelet përreth pasi hoteli ndodhej në vijën e parë të shëtitores bregdetare në Sarandë, në lagjen numër 1. Klientët e hoteleve përreth, por edhe banorët e pallateve përreth kanë përjetuar, le të themi, janë tronditur, shumë prej tyre kanë menduar se është tërmet në një moment të parë, ata kanë dalë menjëherë nga shtëpitë, vjetra banesa janë fasada banesash, por edhe të biznes vetë tashmë janë dëmtuar dhe shenjat e tyre, pra të betonit dhe të xhamave, duken edhe në rrugët e qytetit të Sarandës, pra në vendngjarje, pra përreth të ngjarjes deri në 300 metër ka shkaktuar dëme sasia e lëndës eksplozive e dyshuar si tritol, e cila hodhi pra në shesh një nga hotelet më të vjetër të qytetit të Sarandës, pikërisht hotelin Bizantin. E Brieta, ti shpjegove në fakt se edhe banesat rreth hotelit kanë psuar dëme, por nuk është se ka pasur në asnjë rast dëme në persona, vetëm dëme materiale, apo jo? Pra nuk ka asnjë person të lënduar. Kjo pra është, nëse ka një të mirë e gjithë kjo ngjarje, nëse një ka një të mirë në këtë ngjarje është vetëm fakti që nuk ka asnjë person të lënduar. Ashtu siç tham, në hotel nuk ka pasur, nuk punonte hoteli për momentin, nuk ka pasur dëme as në hotelet përreth për sa i përket pra personave, po kështu edhe në banesat dhe pallatet përreth. Kanë qenë vetëm dëme materiale. Faleminderit shumë e Brieta për gjitha detajet, informacionet sa i takon kësaj që ka ndodhur në një nga hotelet e Sarandës. Mirë.